jam këtu sot, zëmër me zëmër me ju, zëmër me zëmër me aspiratat e Kosovës, zëmër me zëmër me Universitetin e Kosovës. Raft Kosova Republike. Kjo është hirma e të gjithë arbëreshvet, ashtu si është hirma e të gjithëve të New Yorkut, shqiptar, e të Chicagos, të Detroit, të Philadelphia, kudo është një shqiptar i ndershëm, sot është për një republik kosovare. Po, edhe jam këtu në emër të peshkut tim arbresh, në Hungro, Erkole Lupinaci, ashtu si dini, në Kalavri, pastaj 500 vjetë, jetoje në arbresh. Ashtë i gjallë shpirti arbërit, ashtu edhe këtu, në New York, katë ronjë, për kindra e kindra vjetë, shpirti i Kosovës, Republike. Do të shkojnë dimri keq, do të dihet pranvera, po pranverën e kemi në Kosovë, edhe e kemi këtu sot, rrëf Kosova Republikën. Në Prishtinë, do në taftoni në Prishtinë, do vëvimi të ksheshi i Prishtinës. Atje, atje këmë di dhe mi vlezër, të gjithë, arpresh, Amerikanë, të vemi atje, e vjenë ajo ditë. Në thomi, kur t'i arpreshe këndën bashkë, kur t'i arpreshe ja pëndoren, Skënderbeku, vjenë këtjeli, e vjenë e ri, bashkë pëne, japë mi doren, o vlezër, jep mi doren, o vlezër, jep mi doren, o vlezër, se në jemi, jep i shpërëndar në botë, jep mi doren, o vlezër, se në jemi, jep i shpërëndar në botë.